Asnjë informacion mbi negociatat për fatin e prokurorisë speciale nuk konfirmohet publikisht nga palët në grupet e punës. Akoma nuk dihet se kur do të jetë takimi i radhës mes pushtetit dhe opozitës, ndërkohë që nga Ministria e Drejtësisë tonë se presim propozim konkret nga VMRO DPMN-ja për aspektet e ligjit për prokurorinë publike, të cilat ajo vazhdon t'i kontestojë. Pritet që VMRO DPMN-ja të dorëzoj propozimin e saj për dallimet thelpsore i cili do të jetë në pajtim me rekomandimet europiane. Sapo nga VMRO DPMN-ja të jenë të gatshëm me propozim, do të ketë takim. Varet prej tyre, njoftojnë nga Ministria e Drejtësisë. Partia e Mickoskit pranon se grupet e ekspertëve brenda partisë punojnë për të konkretizuar kërkesat në formën që i kërkon Ministria. Nashite baranja vodnos në zakonot dhe javno obvinitelstvo. Nëse duam prokurori publike të pavarur, nëse duam luftë të vërtet me krimin dhe korupcionin, presim pranim të kërkesave tona nga ana e qeverisë. Sa u takon propozimeve të fundit, ekipi jon bën analiza gjatë këtyre ditëve të fundit. Do të vazhdojnë takimet edhe do të shihet se si kjo do të rezultojë. Shpresojmë se pushteti do të vetëdijsohet edhe do t'i pranojë kërkesat tona për negociata të suksesshme, tha Igor Janushev, sekretari i përgjithshëm i VMRO DPMN-s. Pas takimit të fundit të SHN-s, kur u raportua se kishin qenë vetë kryeministri Zaev dhe krye opozitës Mickoski. Mediat raportojnë se palët mund të jenë pajtuar për kërkesën opozitës që prokuroria speciale të mos vazhdoj lëndët e procedurë në gjykat pas qershorit të vitit 2017. Për këtë raportohet se lëndët mund t'i dërgohen për t'i vazhduar prokurorisë së rregullt pa materialet e përgjuara si dëshmi. Informacionet mbeten të pa konfirmuara zyrtarisht.